Sekretari Amerikan I Shtetit Antony Blinken ka nisur takimet e tij zyrtari në Shqipëri fillimisht nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Autokolona e blinduar e Blinkenit arriti rreth orës 13:35 në ambasadën e SHBA-s. Sipas agjendës, Blinken do të ketë një takim me punonjësit e ambasadës për të shprehur vlerësimin për punën e bërë në forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Gjithashtu pritet që sekretari Blinken të zhvillojë takim edhe me drejtuesit e institucioneve të drejtësisë në vend. Në agjendë parashikohet një takim me presidentin Bajram Begaj dhe më pas një ndalesë te piramida e Tiranës, ku do të takojë rreth 100 të rinj, cilët kanë pasur mundësinë që nëpërmjet studimeve apo programeve të shkëmbimit të përjetojnë eksperiencën amerikane. Rreth orës 16 pritet të nisë takimi me kryeministrin Edi Rama dhe më pas edhe një konferencë e përbashkët për mediat e tyre në ambientet e kryeministrisë.